Po Andrea, po dëgjojmë. Po Andrea. Atëherë. Po. Pikë e parë e punës. A dhe Frederik. Pikë e parë e punës, të gjithë duhet të punojnë. Pikë e parë e punës. Vazhdojmë tani. Merret kokrrat e ullirit një nga një që duhet shtypen. Okej? Një nga një. Një nga një. Prit, që duhet shtypen, duhet jenë të shtypura. Shtypen pra. Ajo është e gjitha. Pa lënë më mos fol fare. O zemra, një sekond. Nuk ka rëndësi. Po mirë, edhe kemi drejtë me pyet edhe atë, po se kuptoj ajo çfarë do bëj. Nga masanena i bëni pyetjet. A kupton humin? Fan. Teoria. Sinqerisht, Mos nuk e jap di jeni shumë përgjigje rrëmujë. kukujt. Andrea fol. Ullint do merren do shtypen tek presat e drurit. Duhet jeni të vëmendshëm. Merret ullint, shtypen te presat e drurit. Ullint që shtypen duhet bien te kolla jeshile. Dy veta të tjerë, Kapilo. Kjo është. dy veta të tjerë duhet shkojnë te kovat, të marrin tulin, edhe duhet ta ndajnë. Dakor. Kokrën. Këto dy pjata do të jenë vetëm për tulin e ullirit. Dakor. Bërthamat duhet të rrinë në kovë. Okej, ja. Mbaroj ky proces i gjithi. Ha? Mbaroj ky proces. Te damixhanët këtu, këtu ka vaj. Që do të ndahet një grup, një grup. Po. Dhe të gjithë duhet të mbushin me vajin që ka në damixhan, duhet të mbushen shishet. Po. Jemi të qartë? Ata marrin një prej atyre këtej. A, prit, atë e men, është në fund. Kur të mbaroj ky procesi, kur të mbaroj procesi. Ku po shkon? Ja vetëm të shikoj ka. A ka Po vaj? ka më i vaj se unë po them vaj Ne që jemi aty brenda ne. Asgjë. S'do e di. Elinara. Marri me ullin, i shtypi për pres. Se kishte kamera aty. Duhet të ndahet bërthama nga Kamera, ulliri. unë do bëj pyetjen e time Po, deri. kjo është e keqja. A më A pas. marrë vesh derën. Marrim ullin, i shtypim në pres, bie në kovë, na kova, aty dy veta, një të majtë, një djathtë, duhet ndajmë bërthamën nga tuli. Bërthama rri poshtë, tuli rri në pjatë. Mbaroj ullin të gjithë së shtypuri. Ti mund ta mbarosh, këta janë një kile mbrapa, s'ti intereson. Eja, merr këtë. Po, mbas Vazhdo, mbarimit të kësaj. Mbushni të gjithë shishet aty, e mbarove, mbarove ma ka Po vaj, ku është Jo, vaj? më sekond, ora. Ke vaj këtu. Po Andrea. Opa! Andrea, Këtu po është si- vaj. Andrea, si Bje këtu, bje eja, karrigen eja, këtu. na sill karrigen tonë këtu, s'kena Po, nevojë me pra, eja fare, vazhdojmë Se punën jemi tjetër. ndarë në dy. Po lutem, shko pyet Agaj. Jo ma është në ligje. Okej. Tona, tona. Ore, vaj Ja, ku aty të del? birra do e keni. Po, një sekondë, nëse mundesh, pyet Agaj, nëse mundesh, Qa me se thash? prefer merr Nuk le pyete. njeri me- O Agaj mund t'i ndroj të lutem? Jo ndërroj më, ta është një anë e një këtej. ta Një anë një këtej më S'janë nda me këta. Ose hajde një ju këtej, të vazhdojmë. Jo, Jo. jo, jo, se aty janë lënë. Prandaj, pse duhet të bëni gjithmonë gjërat O, këtu? Po, e zemra, kam, do ta jemi heq me dyshimin, vonesë. të lutem, nëse Jo, mundesh Po me pyet. Anduel. Ja, kjo është e juja, e tjetra është e Po, juja. Andrea është e vit sot. Anduel, po e mbarove gjithë Andrea, më fal, thesin. vaj ku shkon këtu që ngelet? Nuk, o era, nuk ka vaj, më zemra vaj e ke aty. Vaj vetëm aty, prandaj e bëra atë pyetjen që më quaj ti. Oj, gëllë, prapë unë se kuptoj. Ju s'kuptoni pyetjen. Doni me dhon përgjigje. Fol me mua. Më fal. Eran, Eran, fol me mua. Marrim ullirin. Në kovë ngelem bërthama vlla. Marrim E ullirin. mora vesh atë. Në kovë ngelem vetëm bërthama. Vaj ku është Andrea. shtrydhja? Elinara, ulu këtu, Lali. A ki edhe ti? Vaj aty në Kamixhan ti thua vaj thua. Nuk e punë vaj. Do më bësh këtë lloj procesi. O Eran, kaq do bësh. Merret ulliri, shtypet. Shtypet ulliri, hidhet ulliri shtyp, mos e hase. Hidhet ulliri shtypur aty, dy veta e marrin, e ndajnë, hedhin tulin E këtu. mora vesh. Kaq. Mbarove këtë proces gjithin. Po. Vaj që është brenda te damin xhanën, do ngrini, da merrni, da mbushni vlla. Mbaruat mbushin e vajt. Që e hodhët na dami xhani, opa, na kjo këtu. Po. O, gaj mbaruam, fituat. Do me thënë, nuk bëhet vaj nga këto që shtypim ne. Është për ky është procesi Po punës. kjo është, se u thaj do bëjmë vaj. Po, Pika po. që më qesin tani do. Po, Me duar. po pra, atë e menova, thash Jeni mos. gati? Jeni të qartë? Mu ma bëhet pyetjen, unë nuk jam i qartë në rast se nuk pas herën punën e pyetjes. O vllai, Tash e thuj mu. Hajde, do të vish Thuj këtu. mu, si do kaloj unë këtu me marr ata. Prandaj themi një kohë këtu, një kohë. Me wireless, Pa pse Riku. pa habitesh mua Andre? Me Si do kaloj unë këtu? Kjo lulja. E pra, shko pyet ose më, shko pyet. Po qa ju kushtoj deri këtu më Anduel? Është me wifi. Hajde këtej. Me të çka do ta bëj gol. Hajde, hajde. Hajde, Ju ngeli te kjo për po mbaru të fasin Si? Pa lidhje. Ulu këtu. Po dhe njëjtën gjollet për ata më. Du më vlla, ç'ke? Ai ja ka i thot aty. E bre se se buk pjaç, hajde mo. Buk mish. Jo, s'është mishe, fare. Buk mish. Jo, më bik më. Kryti ma shpejt. Shkon e mbush atë. Edhe edhe pipi ke fakiri. Qëllimi është kush i kryen shpejt edhe ngrehesh. Shpejtësie. Ai po kryen po. Ne kena pengesa. A ju kemi pas pengesa, do ta shoh. Nuk është mirë. Pse ne nuk bëjmë problem, ju bëni problem. Po bëni problem pse ju atje pse ne këtu? Hajde, hajde. Shkoj të pyete. E la e nalit jemi Kushton çfarë të pyete, jeni të Po ta mush me mizë shkruat atë. polici jeni të E di sa ti unë vjen markohet. Pa lidhje çon jeni tu. Qa pse? Pse? Po miza polic, pse ju aty më afër, ne këtu më afër. Ju edhe punën bëne, nuk ka lidhje, edhe këtu edhe aty. Derisa i ka nda, produksioni i ka nda barabar. Ha, se që këtu edhe unë e shoj. Jo, po të më marr krejt. Mi dami që, mi dami që. Ke drejt. Kush, unë që shtu e kom zoni për ditës parë, o Riku, me ty nuk e qova. Jo, zemra. Nuk e qova. Edhe me qetë, edhe Po qetë. vërtasin këto, po Edhe me vërtas edhe qetësi, unë. shqip. Po bëj këto zhurme nuk po bëj. Është një hapësinë e vogël aty me kalu. Që hapësina këne është e madhe. Me dal tej. Po. E me marr shishe atje. Sa hapa janë këtu edhe sa janë aty. Nuk do ta bi shishen këtu, o Riku, atje mund t'i Atje më në cep, atje. Karrige atje, karrige këtu. Ukë, a jeni aty? Mos u A jeni rahat? Jemi në rregull. E përbashkëta, jo e përveçme. Mirë, e përbashkët që ju ta keni like ne afër, të dy palët të kenë aty afër Ne vetës. ne nuk mbaj kështu. Që kjo lëvizën? Tash i mos jetë zini njërin palë gjatë me kështu tjetra ashtu. Shive paketën tate. Kur hapet kjo kështu, që shtypet, kalon poshtë direkt. Po kështu nuk kalon poshtë, ajo as kështu. Veç kështu, kur është drejtën e shtypet e jep dorës kështu pak. Sa po, pra sa? Hapet aty shkon. Po, a pse provoni? Pse provoni? Po timi. Pse provoni? A tha mu i prekni? Kam dëshirë. A tha mu i prekni? A pyetëm pse provon, kam dëshirë. Jo, nuk ka dëshirë. Provoje. Aga i tha nuk do të preket. Okej, shumë Nuk e provoj unë. Mos e provoj. Nuk e provoj. Rregull, s'ka gjë. Po bëhem me nerva se këni, No, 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 no. mundoheni t'i Jo, ndroni jo, vendet, këni vetë bëni ileqar jeni. Jo, hileqar për çast. Ileqar jeni. Logjikën mi, logjikën provoje. Produksioni ka thënë mos prekni. A jeni të marrë vesh ju? A Mos shurë? prekni të filloj procesi, po jo Andrea, për këtë. a duhesh te ti prekim, ti provojmë? Jo. E, shoku jo ti Mo, e provojmë. di po quhet prekje. A nuk ka gjë, Ti se filloj shoku jo. procesin. E shikon ata që beton. Po jo, Bigu. Hajde, hajde. O, mama, Hajde, mos bë pullaj. ajo prekje është kur fillon procesi. Eli, Okej. na grupi jon. Jo be, Big Mama, Big Mama, na grupi jon do zgjedhim, dëgjoni, Frederik, se thoni se kuptoj. Në të dy grupet zgjidhni një antar që do rri në kamp këtu, te një damixhan, që do bëj procesin e mbushjes së vajt, mbasi ka mbaruar ky lloj procesi. Pa, unë e kam atë. Dhe ai do bëj tek pull atë proces. Unë e bëj atë. Një. Unë e bëj atë. Unë e bëj atë për grupin Mos tim. më pyet mua, ke grupin parë. A po një pyetje? A kam drejt me punu këtu? Unë do ta bëj. Edhe unë di. Derisa Një sekond. Okej, më lele vetëm me ngre atë. Për shembull, na grupi im do rri unë aty në kamp. Na grupi juaj kush është? Unë. Je ti. Unë dhe Frederiku do rrim aty në kamp. Okej. Që tani, në fund. Që tani Të mbaroj, ju lutem. Unë dhe Frederiku do rrim në kamp, aty. Kur të shohim që dy grupet, grupi im ka mbaruar procesin i parë, kokrrën e fundit të ullirit që e ka shtypur, unë vazhdoj të hedh vaj në shishe. Ti fillon. Jo, Filloj, se filloj, vazhdon do po, po, filloj, mirë, Hajde, okej. kokra fundit. Do filloj. Kokra fundit e ndamjes nga bërthama. Po, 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 pra. Do me zëvë, jo, Shtypja, bërthama, u hodh, s'ka, u vazhdoj. Ma konfirmojnë këta. Mbarova, ta konfirmojnë ata, mbarova. Kaq, në rregull, dëgjoj. Jo, ky. Dëgjuat. Dorën këtu. Dëgjuat. Dëgjuat. Është problem, e ke. Dëgjuat. Po, po, po. Okej. Vazhdojmë? Dëgjoni. O çuna, o Erang, o Frederik, jeni të qartë. Po, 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 po. O aga, bjeri gongut. Këtu të lutem. Hajde me mua këtu. Prit, prit se do fillojmë me rënien e gongut. Po. Dy shtypin, dy bërthamat. Frederik, hajde këtu. Hidhini aty brenda, bravo, hec. Frederik, hec, Frederik. Nuk pranojmë ndihmën, as nga unë, as nga ty. Hec këtu në plak. Vim. në duhan. Jo, duhet të bësh. Ruje mos i gjuni unë në këtu. Jo, po nuk duhet. Nuk duhet. Jo, As po dil kanë poshtë. Prandaj është kjo pjesë. It's okay. Është kreska. Hin ke hin ka. Bërthomat kutia. Jo, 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 jo. She se dalin poshtë mama. Si? Bërthomat këtu Milona, po. Apo. Futi shumë fort. Nis. O jo, çaj tu bo. Ja maj. Femere ulur, Gjithë ulur, ulur, ulur. Elinara ulur. Gjej mënyrën ulur. Eran, gjej mënyrën ulur. Yllë, li preti durt. Ylli gjej mënyrën ulur plaka. Ulur është. Super. Mirë e. jam. Bravo. Mama. Jo, jo, me. Ashtu futi një nga një. Jo, lere lart pjatën, pjatat lart. Jo, jo, bravo. Vetëm me duar punoni. Vesh.